Fakt do ta nisë këtë pjesë të dytë të emisionit me një poezi. Po digjesh. Po digjesh në vijat e dorës sime. Ndërimet tona po fshien si një prall e lashtë, e valët e detit i ruajnë kujtimet tona. Po digjesh në një vapor të zjartë, e dashuria jon lundron si një barke e heposur, e oqeani trazohet në hijen e të qeshurave tona. Po digjesh në rrudhat e ballit tim, e zemrat tona valviten si peshqit në rër, e ekstaza po na pret për t'i dhënë fund kësaj fabule. Është krijuar në korrik të vitit 1975 në Ulqin në Mosgaboj dhe e kemi të shqipruar nga Ibrahim Rugova. Po. Një raport i veçantë Një raport i veçantë. Rugovës. Po, një raport i veçantë. Po. Ai tip ka qenë një vëlla shpirtëror për mua, ka qenë një njeri i madh, një pacifist, një humanist i papam dhe një vizionar Mirela. Do me thonë, në ka zbulu mund 76 në Prishtinë, unë e visha, si ta thash, pej maj 68, anarchist, Woodstockit, rockit, popit, deliriumeve, të muzikës amerikane, Jimi Hendrix, Morrison, U2, Led Zeppelin, John Baez e këta. Edhe kom rina aty në Prishtinë, Rugova më tha, kje diçka frëngjisht, je frankofon, po, je aty në Paris të Pierre Seger, si po, super, po, mund të lezoj diçka në frëngjisht, lezoj do tekst, e tha, janë, është një poezi, tha, me tona rrymat franceze, me tona shkollat e artit modern të shekullit 20. E tha, Skender, tha, po ti ki e frëngjisht, je shqiptar. Këto rryma nuk kanë kalu në Prishtinë, se në Prishtinë nuk e kem njoft, tha, surrealizmin, dadaizmin, bitnikt amerikan, man 68, Nouvelle Vague e Godarit, kubizmin, fovizmin, këto ato. Bon, nuk kanë kalu këto, tha, e nuk o tradita jonë, e ti je jashtë kodeve, jashtë logjikës tonë, na jem trashëgimtar të rilindjes kombëtare, romantizmit, eposit nacional, rapsodis e këto, ti je diku tjetër, po tha nuk bon, tha me të lanë me ikë me këtë vepër, tha du të me lanë këtu, tha këtë vepër, në trojet tona. Dhe filloj të të përkthente? Unë isha 20 vjetë, Mirela, isha tepër, jo tepër i pjekun, me temperament, po, me i fardhuntie interesante, një originalitet, po. Qëfar pa Rugova përveç gjithë i miksi rebel të këty? Po, ai po të une një sintezë tona rrymave artistike. Anarshista. Po, tona. E po e ke do me thonë një alkimi kështu, ku pa i kënë poezi, ki eksistencializm, ki e surrealizm, ki e bitnikizm amerikan të Kerouakit, e të Buruksit, e të Ginsbergit, ki e thymje si në filmat e Godarit. Si i besove Rugovës? Ki vje nga një revolucion me vetë vetën dhe po e jetoja atë moment, edhe është vështirë të ndalesh të shikosh dikë që të thotë shiko duhet përkthyreve pra jote, sepse si që the ishe në atë stuhi dhe vrull, le të themi të viteve 60. Qëfar të bëri të daloje dhe të kryoj këtë raport me Rugovës? Unë e shkova në Prishtinë me një amanet babës, me perfekcionu e Shqipen, kulturën shqiptare. Ideja e babës ishte ta shqiptarizojmë pak psikologikisht, intelektualisht, ta shqiptarizojmë këtë anarchist të çrregulluar kështu. Se kështu me ndonë të baba im për mua, që ta ruajnë atë identitetin, ta ruajnë bazën e trashëgimin familjare. Atëre kom rina aty në Prishtinë, Rugova tha, ka ban shumë mirë baba jytë si të ka sjellë këtu, po mundohna me të përqafuë, me të managjuë, me më okupuë për ty, se po m'intereso ti mua. Se unë jam frankofon, frankofil, e duhe Francën, e duhe Parisin, mi gjithë shka. E qartë, po ty, si të bindi Rugova, që ja vlente kjo ndërmarje? Po, ja vlente, se unë erdha aty, fizikisht erdha aty, e i thash veti, po vi këtu pse? Se Parisi ishte
një magji, një prall, një luks fenomenal për mua. Me ardhë në Prishtinë ishte si me ardhë një mesjet për mua, pratikisht. Të rishte, të duke egzotike, një Po duke që si ato egzotike. odat, po në mënyrë Më më duke shumë fishe. egzotike, po shumë e varfën në raport me Parizin. E kuptoj. Po e kisha ide në fiksu me dhune me atanën e tradicionale todave, si e thamë në fillim, i thash veti, po mua më kanë qua këtu, mu shqiptarizohë, me mësu më mirë Shqipen, Sa gjuhën, qëndrove në kulturën. Prishtinë? 4 vjetë. Si ishin ato 4 vjetë? 76-80. Po, 76-80. Si ishin? Edhe masim kanë qua për atë punë, për i kryja dëtyrë, si dëtyra e Si shkollës. ishin vitet në Prishtinë? Ishte mirë, në atë kohë ishte mirë, Mirela, 76-80, ka qenë një frymë liberale, mjaft interesante, njerëzit vinë, dalin, Gjermanis, Fransë, Holland, Austri, nuk i nalë ke kush me Liviz, fjala ishte mjaft e lirë në atë kohë, debatet, muzika rock, mund u veshë më original, nuk ishe shumë në raport me shtetet tjera komuniste më strikte, Jugoslavia ishe në midis diko, midis kapitalismo. Edhe muzika e mirë, kanë qenë vitet arta dhe të mira në fakt, për sa i përket kulturës. Nuk ka qenë natyrisht as Parizi, as Londra, as Berlini, po nuk ishte as Moska, as Ceausescu në Bukarest, ishte dikon mes dyjave, po ka qenë e pranueshme.